Sokol Zymberi pati vetëm 9 vjetë kur ja vranë babajnë. Por tash i biri e Enverit bashkë me gjyshin e të tjerë familjar po i pret kolegët policë të prindit. Në Dubovë se vushtrisë ata të premtën shkuan të ndërojnë kontributin e kolegut hero që ranë e detyrë para 8 vjetësh në operacionin policor për marjen në kontrol të pikave kufitare veriore. Krenar me babajnë 17 vjeçari thotë se do të ndjek rrugën e tij. Ondëra jam prej që jem koni vogull o koni që mu bo pjesori njësi specialit Kosovës, kom qef që me ish shërby Kosovës që i ka shërby edhe bobi jam. Garancë për këtë i dha shefi i policisë e Kosovës, Rashid Qala, i cili tha se kjo do të ishte si kur të kthenin Zymberin në mesin e tyre. Njerës që kanë hu prindin e nonën e bobën e vlaun e në polici, kem qef me i pos në rrëdhët tonë në tarmën. Kryetari i vushtrisë Gjafer Tahiri, që këtë përvjetori që ndroi pranë familje Zymberi, konsideron se institucioni i policisë meriton respekt të pafund. Policia uniforma, këta ruin shtetin, këta e në mbrojnë jetën tonë, na e kësigurojnë jetën tonë, e na politikanë dhimë në dhe shkojmë. E babai i policit hero, Muharrem Zymberi, është i zhgënjur që akoma nuk u dënuan autorët e vrasjes e Enverit, thotë se shteti nuk po bën sa duhet. Sëmë zbëllu kur që, presëm, majmë i mitë. Në përvjetorin e 8 të rënjes, familjen e heroit nuk e vizituan krerët shtetror, por i pari i kuvendit, Kadri Veseli bëri homazhe para lapidarit të heroit në Prishtinë, ndërka që të tjerët u mjaftuan me postime në rrjetet sociale.